Përshëndetje mirëse së bashku, vijmë transmetimin e drejtë për drejtë këtu në Report Televizion me hapësirën e fleshit informativ të orës 8 e ndajmë së pari ngjarjet kryesore. Mariana Selimi dhe Jordian Dvorani është antarja më e re e gjykatës kushtetuese që vjen nga votat e Kuvendit të Shqipërisë e votuar me 84 të tilla. Për te akuzëve të ardhura nga opozita që tha se Edi Rama do Ardian Dvoranin, majoranca votoi kandidaturën e Mariana Selimit. Diskutimet për zgjedhjen e avokatit të popullit dhe antarit gjykatës kushtetuese u shoqëruan nga përplasje në kuvend. Rama tha se nuk do të votoj kandidatin e demokratëve Ledjo Braho, deklarat që pasuan nga akuzat e bardhit. Avokati i popullit do të zgjidhet pas vitit të ri. Debate në kuvend shkaktoi dhe diskutimi projekt ligjit për dekoratat. Kryeministri Rama sqaroi se ligji i ri i afrohet standardeve europiane duke përmendur se presidenti ka dekoruar edhe të vdekurit, ndërsa flutura Açka e Partisë Demokratike i tha Ramës se nëse do, mund t'ia heq titullin mjeshtër i madh që i ka dhënë presidenti. Emisioni pa gjurëm këtu në Report Televizion solli një dëshmi ekskluzive për Joyn, 22-vjeçaren që ndodhet ende në koma. Mikesha e saj zbuloi detajet e ngjarjes së ndodhur më 13 gusht, ku e reja u gjet pa ndjenja poshtë hotelit ku banonte. Në emision u mësua emri vajzës që hyri atë natë në dhomën e Joyn dhe emri të dashurit shqiptar. Me uljen e temperaturave janë rritur ndjeshëm edhe rastet e emergjensave në QSUT. Mjekët thonë se vetëm në 24 orë mbi 300 pacientë parashiten atje për të marrë shërbim, duke na shkaluar edhe qendrat shëndetësore. Një anije ruse qëndroi për orë të tëra në Otranto, aty ku ndodhen edhe tubët e gazsjellësit Transadriatik. Mediat La Repubblica shkruan se ajo shoqëroi edhe nga një luftanie armatosur me raketa lundrimi, duke vënë në rrezik gazsjellësin. Në të gjithë Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Kanada, minutat e ardhshme priten me ankth, teksa është paralajmëruar një stuhi e madhe të borë. Një stuhi e fuqishme dimërore në Arktik ka vendosur më shumë se 135 milion njerëz nën alarm, anulohen fluturimet. Shqipëria shkon Eurovision me këngën Duhet Albina Kelmendit. Juria e festivalit e 61 të këngës në Radio Televizionin Shqiptar zgjodhi si fituese Elsa Lilën, por ishte votimi publikut me SMS që përmes televotimit pra zgjodhi Albina Kelmendin si përfaqësuese të Shqipërisë në Eurovision.